Alba ka më gjytë one. Sticin me bukë e lidhte. Për që si sene, me mu jo! A do flasim Jo! me rezultat? Stiqi, stiqi, stiqi. Largohu. Me që në stiqin e kësha mburë tash. Hajde. Where she don't find. Estu, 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 estu. Mos ja prek se e ka historinë e, e lidh me ato. Kur gjës është? Tane, nga mu. Sot s'ka gjumë. A pse? Alba. S'ka gjumë. Alba ka më gjytë one, kështu që këtë që raka është stiqi. Kush e ka marrë nga ju, Ua, ta nxjerrë po pa stichin dhe ta lidhje, sjellë tani. Alba, kam rame, e kem shif dikun ki haru ku. Unë e ka qetë, pije dhe ka marrë. Me bu më tradhtu kësa here, tani kur mos... Po s'kam tradhtu, unë ty asë E di. duke fol. Mi marrë lukt, pirunat, e thikat, edhe mi mshef, që kur qohën mëngjes, ta mos me mujë me përgadit kur gjo. Na nuk i lojna shumë një orë, a kupton? Edhe i qesëm apet. I ke fshehur lugët e pirunjt? Unë me shkurtën. Na shkret, sa bukur. Wow. Java kineze, ushqyerja me duar. Po Botën edhe bëni me Lugë dhe kot. piruna se njerëzit kanë nevojë me hangër po të E gjeni metodën po doni. E dop, njerëzit lak si ec, po Në fare s'ju nxjerrim, deri nesër. Po. Ne të gjejmë vetë. Për iluzionet e saj, plastik, ka do të me jetu diqysh. Shtat pirujnë keni, hani me radhë atëherë. Stiqin unë këtu e dua, 5 sekonda për 10 sekonda ju asjell. Sticin, sticin me bukë e lidhte. Me bukë e lidhte. Veç ka hatë që ta, në momentin që komi unë që aty mrena, keni me e pas a sa hati. Po hiç s'ki me pa. Nuk ki me pa sticin me sy vesh pse po bën gjestet kota. Stiqi ku me Unë kam më mirë, unë personalisht me rrobat tua. Këtë jashtë kam i të qitë. Pse? A t'ja Nëse si prekun bjen. të rrobat e tuja personale? Prek, nuk e kam gojle. Piruni dhe është luka. buk. Kaq kapaciteti tyne po fshehin pirujt e thikat. A Bravo ju gatove? qoftë. Mos mu prek me gjithë sendet e kuzhinës me ato që lahajmë. Që Do më që një dëgjosh mu pak. jam të ngu për qëto sene? A do Ta më ma dëgjosh keni bërë pak? kryt, jo! Pse Në çfarë dhe jam me anku sene une? personale nuk e di! Ku po dalë me dalë beqik? A hëngrët sot? Banalitet o kjo. Pse, a Kjo keni është ngrënë gjaja më ma e përpara me turpshme, dorë? Se cili priuve këtu mbi A keni 20. ngrënë më përpara me dorë? Pse bëni banalitet? Pse banalitet është hash me Se dorë? një punë atë botë. Edhe të pish kështu. Turp do të Ja ku i marrë. keni lukët Po edhe ta pirejt. them sinqerisht turp Ja do ku i të me kishit tharë. luk, shihni rezultatin Turp nga do të me zoni. tharë. A do flasim me fakte, me rezultate? S'du me një kur gjonë Do as për teje, flasim as për respekt kërkujt. për Ardit. Për që si sene, me mu jo, jo! Oj, A do flasim Jo! me rezultate? Mos më shti, me Fakti ndryshu është unë e mendimin qa po për ty. thot. Me mu s'ki Pse punë, nuk mo. kanë kohë një Me përprekjen mu e mos ki garderobës punë. personale? Pse Se mos ka po bë prek punën? dikush? Pse unë Kujt se ja kam ka bë preku punën? garderobën Prej pak, personale? mëso me Ja ndëgju. kam prek Mëso me dikujt. ndëgju. A ja kam prek dikujt? Pse mu nuk ma prek A ja dikush kam para preku shortin? unë Kjo, dikujt? kjo është, kjo është krygong. Ma kam preku garderobën personale? Si bëj? Që durojnë të shtëpia aty. Juve nuk fokusoheni te ajo prekjes e garderobës personale, fokusoheni te diçka që kishit rezultate. O, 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 bon. Na që... Ej! Stiqi, stiqi, stiqi. Largohu! Po ti pse nuk Largohu! largohesh? 2 natës i kom çu buk, te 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 shtrati. Te shtrati i kom pru buk. Marr. Trupi ato më drija, pash, ato të në Tre herë o boj njëjta. Me gjithë respektin ndaj teje, me mungu veç edhe një lugë, edhe një piron, që atëherë keni mja bo vetë vetës. Ne ja kom morë stiqin, unë e di, po si hapi mos. A e ka me dalë kesh? Kur njetë, kur njetë.